U mendoj që çdo njeri duhet të lirë të marrë vendimin e tij, të rri, të iki, të provoj fatin e vetë, të provoj sakrificat e veta. Domthonë, qofse ke një objektiv, një qëllim në mendje, duhet ta ndjekësh të vazhdosh drejt atij qëllimi me çdo kusht, në vendimin që me në rrugë të ndershme. Unë në atë periudhë kisha një objektivin tim, ky ishte objektivi tim, ky u arrit. Po, edhe nuk mund ta shqoj si që thonë tani, se tani shofë edhe në media që propagandojnë histori suksesi. Kam edhe një gocë halë që është drejtoreshë një shkolla, e kjo të regon dhe të qojmë dhe nëzës në shkollës të filani për të reguar histori suksesi. Të qojmë të filani për histori suksesit. Ashtë histori suksesit të mirë filta ke një në 10.000 persona, ka parasysh një që bëhet pronar, që ka bën pasuri, që bën atë që çfarë do doni juve. Po nuk është vetëm kjo e përgjithshmja, po ta 10.000 persona të tjerë. Ti dëgjon komentet që bën shqiptarët, shoh filane që lande me ato banjat në Londër, tani bën, po pse më të lash banjat, çfarë është? Dikush do i lajë do banja, dikush do bëj punëtorin, dikush do bëj inxhinierin, dikush do bëj berberin. Të gjitha janë profesione. Kështu që nuk është të thënë që ai që është berber nuk është i suksesshëm, nuk ka ai është njëri i ndershëm, punon për ditë nga mjezet e ndarë, i çon të ardhur familjes, u garanton një të ardhme. Kjo është histori suksesi, normaliteti, jo të tjerat. Nuk mund të ketë tashi nxënës i shkollës histori suksesi të bëm si filani që ka para. Jo, mërë zotëri, histori suksesi të shëtë ti kesh i qetë me jetë në vëndër, ti jetë i mërgjekshëm, të shikosh objektive dhe tua, të ndjekësh ato në vëndë që është objektivi jotë, dhe të realizosh. Në që se të arrinë një sukses të jasna koshëm, jam i kënaqë për ty dhe të uroj sukseset edhe më të mëdha. Po, kjo nuk është e përgjithshmja. E përgjithshmja është gjithë ajo pjesë e populatës që bën gjëra të zakonshme në këtë jetë, profesione të zakonshme.